Dhe këtu kemi setet që janë fantastik, janë koleksion i ri. Është kaq vonë, po shkon ora 9. Kem pas një ditë super të ngarkuar, kam, nuk po ekzagjeroj kur them, mbi 10 mesazhe që kërkojnë të dinë më shumë rreth setit me lule që un kam shpërndar mbrëm në story, por nuk kemi arritur t'ju shpjegojmë. Kështu që e ndjej si detyrim, përpara se të më zërë gjumi këtu, t'ju tregoj se çfarë ka brenda një nga këto setet. Këtu kam vetëm 5 dizajne, po janë 8 dizajne në total, 8 kombinime në total. Dhe do e hap që t'ju tregoj. Pink i lehtë, e bardha. Si kjo kemi dy versione të çunave. Është një me kuror dhe është e një tjetër në trajt paliçete. Kapuccino. Kjo është e bardha për çuna. Dhe boqellja, Blue Baby, një blu fantastike dhe super e bukur. Tani do rreshtoj të gjitha pjesët. Kemi bluzën që vjen pjesë e setit dhe kombinohet me këto tutat. Po ta shikoni, materiali është goxha i plot, shumë shumë i mirë, i rehatshëm. Gjithashtu pjesë e setit është dhe tutina. Bëjnë dy kombinime, bluzë me tut dhe tutin. Kemi një gushore, e cila është e plot edhe kjo, me këtë kopse anësore dhe pambuk nga ana tjetër, kapuçin e velvetit, dorezat e velvetit, dhe këtu brenda kemi këtë tutinën e pambukut, e cila vishet poshtë këtyre veshjeve për ta përforcuar dhe për ta mbajtur sa më ngrohtë bebushin. Ndërkohë, në dallim nga setet e tjera, ky set i Leo King ka jo një guver të hollë pambuku, por ka një si jorgan i hollë, nga një anë vjen pambuk, ana tjetër velvet dhe brenda ka mbushje filtri. Është një set që kushton 50.000 lekë, rezervimet kanë filluar, për mos thënë që një nga dizajnet, nuk po ja tregoj se ja bëj fiksim, ka mbaruar tashmë dhe ne nuk e ofrojmë më. Kështu që mos i humbisni, se jeni fiks në sezon për t'i përfituar. Faleminderit!